Do të shkojmë në Durrës tani në zonën e Sotrin ku ambasadorja e atij qyteti, e cila gjithmonë kur është në dërguara dy në dritaren e ekranit ton, sjell interesat e durrësakëve, shqetësimet, problemet edhe të bukurat që ofron qyteti i lasht. Mirëmëngjes Letiona. Mirëmëngjes Letiona. Përpara se të ndalemi pak sa edhe tek situata e motit sepse dim që ka qenë ngarkuar, po le të ngelemi tek atmosfera e festave. Është ndezur, janë ndezur dritat në qytetin e Durrësit apo jo? Dritat e festës. Ju përshëndes, në fakt edhe qyteti bregdetar ka marr ka veshur petkun e festave të fund viti, duke ndryshuar sheshi kryesor që mund të shihet edhe pas krave të mishë, sheshi liria dhe disa prej rrugëve kryesore që të shohin kryesisht në zona pa ashtu të rëndësishme të qytetit, të cilat janë i kanë dhënë një tjetër pamje dhe një tjetër atmosferë, duke na kujtuar se jemi shumë pranë ndryrimit viteve dhe mbylljes së këtij viti kalendarik. Kjo natyrisht po përjetohet dhe po shijohet më së shumti nga voglushët e qytetit, por jo vetëm, të cilët përgjatë orëve të pasdites i shfrytëzojnë këto momente për të bërë dhe ato fotot e rastit në nën këtë atmosferë të këndshme që i ka dhënë një tjetër ngjyrë qytetit që natyrisht ka shumë nevojë për të tillë atmosferë dhe ka kaluar vite realisht të vështira, të shpresojmë që t'jen vështirësitë e fundit që kalon paktën brezyhyn këtu në këtë qytet. Dhe duke shijuar pse jo, duke pritur një vit më të këndshëm se sa këto që kemi lënë pas në dy vitet e fundit. Po shikonim në ekranin atë tunelin e dritave, pra që është vendosur në sheshin kryesor të qytetit atje në këmbësorën, pra edhe momentin kur dritat ndizen. Po mund ta flasësh pak edhe tona për nevojën që tursa, sepse është edhe një nevojë kanë përshtypjen që qytetarët kanë për të hedhur pas krave një vit që ka qenë i lodhshëm, le të themi, pandemia një, pasojat e tërmetit ende shumë të ndjeshme në qytet gjithashtu, pra e ndjejnë tursa këtë nevojën për të relaksuar pak në fund vit. Natyrisht që kjo është një atmosferë që me zor pritet nga qytetarët për ta shijuar dhe për të lënë pas ato vështirësitë për një moment, pa çka se ata që janë ende të prekur dhe ende në pritje të ndryshimit të atmosferës që i ka kapluar që nga viti 2019 paktën nga situata post tërmet dhe situata pandemike që natyrisht ka bërë të vetën në psikologjinë e gjithsesilit prej nesh, kështu që kjo atmosferë faktor në Durrës kam përshtypjen që po shijohet më shumë se në gjithë qytetet e tjera, duke e pritur me këshëri këtë atmosferë që natyrisht ka dhënë efekte të këndshme të qytetarë dhe që vijojnë ta shijojnë, pa çka se koha nuk na ka lënë shumë për ta. Por le të qëndrojmë tutaj koha Elitiona në informacion të fundit. Pam që ka patur një det të trazuar, sidomos mbrëmjen e djeshme. Si është tani? Si duket janë kanë filluar qarkullimi i trageteve, pra ka patur probleme në këtë aspekt? Në fakt, situata në portin e Durrësit paraqitet disi më qëndrueshme këtë 12 orësh të fundit, krahasuar me 24 orëshin para ardhës, por është përkthyer në intensitet lartë rreshjesh kjo mbrëmje e kaluar që ka krijuar problemet e përhershme në qarkullimin e mjeteve në akset e brendshme të qytetit, cilat her pas here dhe gjithmonë sa herë ka rreshje shiu natyrisht përkthehet dhe në nivel uji në disa prej rrugëve kryesore që ja vështirëson qytetarëve në një farë mënyrë qarkullimin. Gjithsesi kemi filluar ta shohim si normalitet të ri këtë dhe jemi përshtatur më së miri me situatën që krijohet sa herë që ka rreshje shiu, ndërkohë që të vetmet që kanë pezulluar aktivitetin e tyre në det aktualisht janë vetëm anijet e peshkimit dhe ato tonazhit të ulët për shkak të urdhrit marrë nga kapiteneria e portit, ndërkohë që tragetet kanë mbërritur në orar këtë mëngjes dhe po ashtu janë nisur në orar mbrëmjen e kaluar. Pra 24 orësh disi më i qetë ky në kushtet e erës apo edhe dallgëzimit në det, çka nuk ka penguar vimësi në aktivitetin tregtar në portin e Durrësit. Elitiona, faleminderit për kohën sot mëngjes drejt për drejt nga qendra e Durrësit. Elitiona ndoka kolegja jon pra për na treguar se si u ndezën dritat atje. Dhe jo vetëm atje. Po gjyshi do të vi me traget nga Durrësi këtë vit, kam përshtypjen ndaj le të shohim se ç'do ndodh. Mirë, të shohim në Vlorë, nuk e di, në Vlorë ishte pa probleme dje trageti, duhet thënë kishin pritur për orë të tëra në det hapur, besoj
Jerola di më shumë dhe mund të na informoj, por mirëmëngjes Jerola. Mirëmëngjes. Le të ngelemi pak sa le ta filloj me atmosferë festash, ndezje dritash edhe aty. Kur ndezët juve ato? Kur e ulët se ju kishit edhe festat e flamurit tani edhe këto të, ha? Ne tentuam të ndezim që është në 27-28 nëntor për të paraprirë gjithë ceremonive, megjithatë ndezëm zyrtarisht në datën 8. Kemi në qendrën historike këtë atmosferë, rrugicat e shpirtit i quajmë ne vlonjatët le të themi të gjithë muradien, lagjen e vjetër historike të qytetit, atë e cila është gjallëruar shumë gjatë atmosferës së krijuar për shkak të le të themi të gjithë pozitivitetit që përcjellin festat e fundvitit. Kanë qenë me 10 fëmijë të cilët e kanë shijuar festën pafundësisht, është mbajtur në datën 8 në mbrëmje me një koncert festiv, me atë ceremoninë ku fëmijët do duhet numëronin derisa dritat e festës edhe të shpirtit, ashtu i ka quajtur edhe Bashkia e Vlorës në njoftimin e saj zyrtar të ndizësh. Në fakt duke pasur parasysh që kjo është një zonë e krijuar dy vitet e fundit, është vitale, është qendra historike e qytetit, është me ngjyra e le të themi e mbledhur dhe izoluar kur njerëzit kanë mundësi të socializojnë, të shijojnë ushqim, pije apo edhe të qëndrojnë me njëri tjetrin. Sigurisht që do të jetë një nga destinacionet kryesore të festave të fundvitit sa i përket qytetit të Vlorës, edhe për shkak se është aksesueshme edhe nga vizitorët për shkak prezencës së disa muzeve po në të njëjtën zonë dhe sigurisht që është një prej le të themi qendrave më atraktive. Sheshi flamurit nuk aksesohet gjatë kësaj periudhe për shkak edhe të punimeve aty, po mandej në përfundim të tyre do t'i bashkohet gjithë kompleksit muzeal. Ndërkohë, duke pasur parasysh jemi qytet policentrik, edhe se ne kemi qeftë i quajmë sheshe, edhe madje edhe rreth rrotullimit në zonën e skelës nganjëherë i quajmë shesh, po sheshi në zonën e skelës do të jetë më pak i dekoruar të paktën gjatë kulaçi, gjatë këtij sezoni festash, por pista e akullit do të pozicionohet në zonën e lungomares sa po të pushojnë shira që Tanja na i tha. Le të themi se kur pak a shumë parashikohet zonë, le të themi periudha kur përfundojnë edhe periudha e shirave, do të montohet atje edhe një pistë patinazhi, kështu që do të ketë le të themi disa hapësira për të shijuar dekorin e festave të fundvitit. Shkëlqyeshëm. Na pëlqen shumë Vlora që e ka sjell për atmosferën në këtë fundvit rrugicat e shpirtit. Bëri shumë përshtypje. Quhet kjo lagje pra e re dhe e vjetër, pra që është lagja historike e qytetit tani më e risjell në dritë dhe në ngjyra. Jerola, shumë faleminderit. Faleminderit Jerola dhe punë të mbar. Shpresojmë që deti mos jetë më tallaz në Vlorë gjithsesi, por që të jetë më qetë tani. Mirë, dhe nuk mund ta mbyllim këtë informacion të festave pa shkuar edhe në kryeqytet, sepse atje prekohësh janë ndezur drita, të shkruar ai sheshi Skënderbej me ato shpizat e vogla, por më shumë atmosferën ai sjell gazetare on Lida Marvata, e cila ndodhet pikërisht kanë përshtypjen atje tek sheshi, aku është mbrapa afër pemës, para pemës. Pemës e bukur që ndodhet pikërisht në Skënderbej. Atëherë Elida, na trego pak si është atmosfera atje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Blendi, mirëmëngjes Aulona. Në fakt u ndodhem në sheshin Skënderbej ku prej mbrëmjes së 4 dhjetorit janë ndezur dritat e pemës së Krishtlindjeve. Atë natë këtu u krijua një atmosferë shumë e bukur me fëmijët që këndonin këngët hit të Krishtlindjes dhe me fshatin festiv i cili vit pas viti është kthyer në traditë dhe e bën këtë një nga hapësirat më të bukura, më festive dhe më të frekuentuara nga qytetarët e Tiranës. Me shtëpizat e drurit, me lodrat ku secili mund të argëtohet, por edhe me mundësinë për të blerë diçka në tezga, siç e tham, kjo është një nga hapësirat më të bukura dhe më të preferuara të qytetarëve. Sidomos në këtë periudhë, duhet të themi që në darkë është shumë e vështirë që të gjesh një tavolinë të lirë, pasi vendi është gjithmonë full me njerëz, të cilët e kanë si të themi një mënyrë për të lënë pas atë periudhën e vështirë që kemi pasur me pandeminë dhe duhet të themi se këto Krishtlindje janë të shumë pritura nga qytetarët, sidomos pas dy viteve të vështira që kanë kaluar me tërmetin e vitit 2019 dhe më pas me pandeminë. Tani janë orët e para të mëngjesit dhe shumica e këtyre shtëpizave të vogla ende nuk janë hapur, kështu që nuk ka shumë kalimtar, por me kalimin e orëve kjo është besoj një nga zonat më popullora të Tiranës në fundvit. Është vërtet. Mirë, shumë faleminderit Elida Marvata. Ne besoj gjatë gjithë kësaj periudhe do të ketë shumë lëvizje, janë bare, biznese apo. Ka ushqim, ka pije për në darkë, aty janë këto biznese para që ofrojnë ato. Mund të blesh gjëra të vogla, sende etj. Festive, kështu që një gjë për të bërë edhe me fëmijët, gjithashtu. Elida, shumë faleminderit. Faleminderit Elida, punë të mbar.